Humbi betejën me kancerin, ndahet ka jeta këngëtari njohur. Është ndarë nga jeta në moshën 71 vjeç këngëtari popullor meksikan Jose Jose, i njohur si Prince of Song. Ministri e Kulturës konfirmoi vdekjen e tij të shtunën duke përshkruar atë si një nga zërat më të dashur të Meksikës. I njohur për baladat e tij, karriera e Jose Jose zgjati 5 dekada dhe ai shiti më shumë se 120 milion disqe. Ai mori disa nominime Grammy. Këngëtari vdiq në një spital në jug të Floridas pas një betaje me kancerin e pankreasit, thon raportet e mediave. Këngëtari, kantautori dhe aktori i rastit, emri i vërtet i të cilit ishte Jose Romulo Sosa Ortiz, u ngrit në majën e klasifikimeve latine në vitin 1970 me këngë të tilla si El Triste. Suksesin do të arrinte në vitet 1980 dhe albumi Secret, si publikuar në vitin 1983, do të shënonte kulmin e karrierës së tij. Zëri i artistit, një kombinim i baritonit dhe tenorit lirik, mahniti audiencën, ndërsa stili i tij i veshjes së kostumeve të theksuara me lidhse harku, shami xhepi dhe shallmëndafshi u kopjuan në të gjithë Amerikën Latine.